këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Shumë njerëz pin kafe dhe çaj kur zgjohen nga gjumi. Dhe shumë pak janë ata të cilët pin ujë të nxehtë. Pirja ujë të nxehtë në mëngjes kur stomaku juaj është bosh ka shumë efekte pozitive në trupin tuaj. Së pari ju ndihmon të humbni pesh. Një gotë me ujë të nxehtë në mëngjes mund të bëjë që ju të humbni më shpejt pesh. Uji i nxehtë përshpejton temperaturën e trupit dhe organizmin tuaj, e kjo bën që të digjni më shumë kalori. Së dyti, përmirëson metabolizmin. Uji i nxehtë në mëngjes përmirëson metabolizmin dhe nëse keni dhimbje në bark, do t'ju lehtësoj ato. 3. Ngadalëson procesin e plakjes. Askush në fakt nuk dëshiron të plaket para kohe, veçanërisht femrat. Fatmirësisht, kjo dukuri mund të shmanget duke pirë ujë të nxehtë. Toksinat që gjenden në trupin tuaj e përshpejtojnë procesin e plakjes, por uji largon ato dhe rrjedhimisht e vonon procesin e plakjes. Gjithashtu uji i nxehtë përmirëson edhe elasticitetin e lëkurës. 4. Përmirëson qakullimin e gjakut. Uji i nxehtë në mëngjes stimulon trupin të largojë toksinat të rrezikshme dhe mbetjet në trup. Kjo do të thotë që edhe qarkullimi juaj i gjakut do të përmirësohet. Dhe së fundmi, lehtëson dhimbjen. Uji i nxehtë lehtëson dhimbjet e menstruacioneve, pasi relakson muskujt e barkut që në fakt i shkaktojnë ato dhimbje. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.